Në Shqipëri janë dy faktorë. E para është domethënë mosvlerësimi I punës, në kuptimin në tardat që kjo punë t'jep, ky profesion. Edhe dyta, më kultura në lidhje me sportin është ose të paktën ishte diku 7 vite më parë. Jo aq e përparuar. Njerëzit nuk I kushtojnë shumë vëmendje dhe konsiderojnë si luks më shumë se sa nevojë dhe për të mbajtur trupin të shëndetshëm, si thonë më shumë.